Yeah, but coming back, I know it's difficult for you to see it the way I see it, but without a good neighborly relation, there is no way that the European Union can give anyone to progress. Po, por për t'ju rikthyer, e di që është e vështirë për ju ta shihni siç e shohun, por pa një marrëdhënie të mirë fqinjësore, kurse si Bashkimi Evropian nuk mund të lejojë dikë të përparoj, sepse kjo është çështja kryesore. Nëse nuk jeni fqinjë mirë dhe nëse nuk jeni, nëse nuk tregoni hapjen tuaj, nuk mund të kesh mbështetje nga kjo anë mirisht. Kjo është ideja. Bashkimi Evropian u krijua pas luftës së tmerrshme midis Gjermanisë dhe Francës, u ndërtua mbi pajtimin. Kjo është një gjë kyçe. E di sa e vështirë është, por është kyçe për paqen dhe pajtimin dhe gjetjen e gjuhës së përbashkët për të përparuar. Mendoj se në këtë pjesë, tani Beogradi dhe Prishtina duhet të gjejnë lideret e fortë, së pari për ta bërë publikun të kuptojë, për t'i bërë votuesit. Është e lehtë t'i thuash votuesve dhe të fillosh luftën kur ke njerëz pas teje. Gjithmonë duhet mendoni për pakicat e lëna atje. Pra sa herë që keni një problem, vuajnë pakicat kosovare, kudo që janë. Pakica si serbët. Është e lehtë të luash shefin apo komanduesin kur ke njerëz që janë të dëshpëruar dhe të zemëruar, por është e vështirë të jesh njëri i madh dhe i mirë dhe të tregosh falje dhe pajtim. Mendoj se kjo është koha e përshtatshme për këtë. It's easy to play big boss or big guy when you have people who are desperate and angry. But it's difficult to be a big man and to be a great man and to show a hand of forgiveness and reconciliation. And I think this is a time for that.